Mirëmbrëma edhe mirë se vini në debat për një me për zgjedhjet lokale 2025 në Maqedoninë e Veriut. Sonte e kemi dediku për debatin e komunës së Strugës, ku i kemi planifikuar me zhvillu një debat profesional sipas standardeve të verifikimit të fakteve, për fact check të cilin punon debat për një me. Në këtë komunë për zgjedhjet lokale garojnë këta kandidat në Strugë. Arsim Dalipi nga koalicioni AKI, i cili s'ka pranu hiq me orë në debat. Besnik Aslani, kandidati pavarur, i cili është në debat. Igor Maleski, kandidati pavarur, i cili është tu, por nuk është në debat. Jovana Majoska nga partia Levica apo Emajta, e cila nuk vjen debat. Mendi Qyra, kandidati pavarur, i cili ka pranu me ardhë në debat, por jo me kandidatin që është këtu tash, por ka pranu veçant. Mirko Saveski, kandidati pavarur që është këtu, por nuk ka pranu me ardhë në debat. Edhe Nesto Palioski, kandidati pavarur bashkë me Robert Mileskin e Demokratska në Shkup, të cilët nuk kam pranu me ardhë në debat. Struga, ta pranojmë, është kogja largë Prishtinës. I kuptojmë ata që kanë thonë që për shkak se jemi në fushat edhe është shumë largë, ne nuk vinë të gjirojmë Prishtinë, po i falenderojmë ata të cilët kanë pranu me maj debat dhe do të vazhdojmë me ta. Po e nisë prej teje Besnik Asani, si kandidati pavarur, je i pari me rendin alfabetik, për që ato edhe po flasim me ty mas pari. 2 minuta në fillim, kallëzëm, çka është platforma jote për Strugën? Ju faleminderit njërë për ftesën, unë jam kandidati pavarur i vetmi shqiptar në komunën e Strugës, ne garojmë edhe me listën e këshilltarëve, po si që theni ke juve lista e asambles, garojmë me 23 këshilltar, nga të cilët janë nga gjinit e ndryshme, dhe ne kemi një platformë politike, kemi krijuar edhe një moton tonë, e cila quhet Struga vepron. Mbas kësaj motës nuk fshihen, por janë të qartë, janë aktivizu shumica e të rive. Kemi një grup punues i cili punon për këtë ardhme dhe kemi bërë një platformë politike ku të gjithë struganët e dinë tashmë se kemi arritur në një nivel të lartë dhe kemi ndryshuar të gjithë spektrin klasik të një fushate të mëparshme. Tani kemi sjellur një risi të ndryshme në Strugë. Platforma jonë, programet politike tona janë programe me standarde evropiane, me projekte konkrete, me dhe mbi të gjitha me zgjidhje. Do të kisha dëshirë që këtu pranë mund të ndodhen edhe kundër kandidatët të tjerë për të debatuar dhe për t'i qarsuar do polemika që kemi mes vete. Do me thonë pranë programi im më së shumë t'i bazohet në çështjen e digitalizimit të komunës, në çështjen e arsimit, në çështjen e kulturës, sferën e sportit. Çfarë polemika keni ju mes veti, masi po i përmend polemikat? Në këtë temë do dalë edhe në çështje më pas, nga që do të përmendë edhe problemet të cilat na shfaqen mua si kandidati pavarur, kurse nga ana tjetër favorizohen edhe kandidatët tjerë duke na cenzuruar në të gjitha mediat e Republikës së Maqedonisë së Veriut, mediat lokale dhe mediat nacionale, duke mos më paraqitur mua si kandidat. Nacionalja nuk ju ka cenzuru. Jemi në bashkëpunim këtë debat, e bojmë bashkëpunim me MRT2, që është kanali shqip i televizionit publik. Nuk jeni cenzurum në nacionale. Po, por për në rrjetet sociale, nuk do të përmend këtu televizionin, e kam qenë deri ta ankesë edhe te kryeredaktori,
pse përmenden vetëm 2 kandidatë shqiptarë në komunën e Strugës, kurse ne neglizhohemi tërësisht. Nuk dua të ndalem në këta polemika, nuk dua të merrem me kundër kandidatët e mi, sepse neve kemi projektet tona, kemi dalë me platformën për t'i realizuar dhe për t'i dhënë një zgjidhje të madhe të Strugës. Mirë, Besnik, apo na kallzon diçka, duke marrë parasysh që po e bojmë debatin për një publik më të gjanë se vetëm Strugë, pse tutën me ardhë kundër kandidatët bashkë me një vend me debatu? Kundër kandidatët e mi, e dihet ajo se përse ata nuk marrin pjesë në këto debate, sepse Jo, unë e s'pedi, Besnik, kallzo ma mu. Po, nuk vinë këtu, sepse ata u theqin shtetin ka 30 vit, sot edhe 30 vit, dhe deri këto 30 vite nuk kanë realizuar as edhe një tre. As kandidatët e pavarur s'po vinë me ju, ata nuk e udhëheqin shtetin. Nuk janë kandidatë e pavarur, ato janë kandidatë varur nga partia politike Vlen, ka koalicioni Vlen dhe koalicioni qeveritar VMRO-DPMNE, dhe prandaj ata nuk janë sonte këtu, sepse e din përse nuk janë këtu, sepse koalicioni tyre dhe përmbajtësit e tyre gjatë kohës që ato qeverisin nuk kanë bë as edhe 30 vite nuk kanë bërë as edhe një 30 projekte konkrete. Problematika më kryesore është deri te kundër kandidatit e mi, kundër kandidati im i AKI-s, i cili ka një problematikë shumë të madhe deri Fjalën e ke për Arsim Dalipin. Po, e kam fjalën për Arsim Dalipi, i cili fshihet pas liderit të tij Ziadin Sela, dhe është një problematike e madhe sepse ne e dim se çfarë ka ndodhur dhe çfarë kanë realizuar ato në Strugë, duke qeverisur edhe në qeverisjen qendrore dhe në qeverisjen lokale. Ata kanë bërë një kaos politik, kanë shtrirë një infrastrukturë urbane kriminale në qytet që ne do të kemi vështirë për të realizuar dhe për të kthyer frymën qytetarëve të qytetit të Strugës. Deri dje ato kanë qenë kundërshtar politik, dhe tani zotëri Ali Ahmeti dhe zotëri Ziadin Sela janë bashkë, i kanë shtrirë duart dhe që po garojnë së bashku. Deri dje struganët nuk do ta falin këtë shkaku se problematikat kanë lindur pikërisht nga këta dy persona. Mirë, Besnik, unë me ty në minutat e ardhshëm të vlefshëm du me fol qysh do me ndreshti Strugën. E kuptum ata e pas kanë bo keq. Kallzom, po du me hi te plani general urbanistik për gjithë teritorin e Strugës, i cili nuk ekziston, apo? Është e vërtetë, domethënë që plani general nuk ekziston, që 30 vite po mundohet po të hyjë të dali, mirë po, ne kemi zgjidhje për këtë problem, sepse ne bashkërisht me ekipin ton, bashkërisht me administratën komunale, ne do të zgjidhim këtë problem dhe do të japim një fund kësaj problematike. Po premton që do ta bësh, nëse bosh. Patjetër. E ndërtimin e paligjshëm edhe shkatrimin e hapësirave publike, qyshe ndal? Struga dhe më thënë është vlerësuar si qyteti i cili ka më shumë problematika me ndërtime të pa leje, mirë po është problematike sepse shteti që 30 vite i ka lejuar këta ndërtime pa leje dhe pa me i dhënë dokumentacione përkatëse, dhe tani me të vërtet ky është një problem më general, nuk është vetëm problem lokal, mirë po ne do të japim një kahje të duhur duke sjellur programe, duke sjellur një plan urbanistik të ri dhe do t'i përshtasim këto objekte të paleje me... Masi po fol për plan urbanistik, në këtë emision do të trajtojmë njëjtë si pyetje që ja bojmë kandidatëve në Kosovë, ku po i pyesim sa kat keme lanë me ndërtu edhe në cilat lagje. Edhe ty po du sakt me më kallëzu, vizionin tënë politik, sa kat keme lanë në cilat lagje? Do me thënë, Struga ka një plan urbanistik e cili lejohet katë për djesët dhe katin e dytë. Do me thënë, kjo do tjetë maksimalja me cilën ndërtohet, sepse desha të përmenë sepse në Strugë ndërtohen ndërtesa, mirë po nga ana tjetër ne kemi problem me furnizimin e ujit deri te këto ndërtesa kashte të larta, kemi probleme me kanalizimin i cili derdhet në liçenin e Ohrit, kanalizimi i cili derdhet në drinën e Zi, problematika, domethënë me ujërat atmosferik, kemi probleme me parkingjet. Qyshin drejt?
deri tani këta janë mos e të realizuara, ne nuk mund t'i kthejmë mbrapa, nuk mundemi të realizojmë, por do t'i japim një zgjidhje në të ardhmen dhe nuk do të lejojmë që këta ndërtesat të ndërtohen pa një plan konkret. Okej, afër liçanit, ma konkretisht po të pyes, afër lumit keni ndërtime pa leje. Edhe afër liçanit keni ndërtime pa leje. Po i gjithë bregu është në zonë, madje është vështirë me kalu njerëzit aty. Çka keni me bo për qëto uzurpime rreth e përqark lumit kryesor, liçanit të Ohrit që ju takon edhe Strugës? Struganët dhe gjithë qyteti Strugës e din karakterin tim të fuqishëm, sepse për të dalur këtu me të vërtet si kandidati i pavarur mes dy subjekteve të cilat njëra ka u theshur 30 vite, 20 e diçka vite edhe një partia tjetër 2 vite, zbashkarisht mund të themi janë 30 vite, është shumë e vështirë dhe duhet të kesh një guxim shumë të madh. Mirë po, guximi im vjen jo nga shefat e mi, sepse unë nuk kam shefa mbi krye, unë kam popullin mbrapa mua. Dhe bashkarisht me popullin ne do t'i zgjidhim këto probleme dhe unë i kam vendosur dhe të gjithë e dinë se liçeni ujti, domethënë, rara dhe tretuaret do t'i takojnë qytetarët, do t'jenë prona, do t'u kthehen qytetarëve, do të jenë publike për të gjitha. E plazhet? Pikërisht për plazhet jam tu fol, domethënë uzurpimi plazheve ka qenë pikërisht nga këta biznese atje, që sot janë toleruar, sot e 16 vite janë toleruar nga pushtetet. A do të bëni disa vende për plazhe publike, si që janë sot, disa t'ja u leni privatve, apo qka? Sakt qka? Jeta, kështu dhe me thënë, problematika e qytetarëve të Strugës është sepse ata nuk mund të shfrytëzojnë liçenin, sidomos turistët e ardhur, sepse i detyrohen të paguajnë shazlone me një shumë maramens. Më thënë, për këtë unë kam një projekt, e kam shpalosur edhe në programin tim, Sa i bjen shumë maramens me besnik? Sa? Po, këtë sezon arriti deri në 20 euro një shazlon. Para mendoni. Dhe në Strug 20 euro. Po në Strug, do të thonë, edhe ky projekt nga ana im do të jetë kështu. Të gjitha shazlonet nuk do të ndaloj këta, mirë po do të jenë në përfitim publiko-privat, do të vendosen në një vend të caktuar dhe çdo qytetar do të mundet të marrë këta shazlonet, të paguaj atje dhe ta vendos ku të dot. Ai i cili nuk ka para, qysh të paguaj? Ta paguaj shazlonin në interes të... Çka nëse ai do në marrë me çadër të vet, po thëmë edhe me përshqyrë. Do dalë edhe kjo pjesë. Do ta paguaj, për atë thëmë do vendosen shazlonin në një pjesë të caktuar, në një vend të caktuar kur do të grumbullohen. Do të merren nga aty, do të vendosen terrana, paguan e vendos. Nuk e para. Do të marrësh peshqirin tënd, do të marrësh çadrin tënd, do të marrësh shazlonin tënd, edhe lirisht kërkush nuk guxon as edhe një fjalë të thotë pse e shfrytëzon këtë vend. Sepse edhe nëse e merr peshqirin tënd ta territorin e asaj kafës aty që? Sakt. Po thu që kemi bëjë që të mundet. Po, kjo është domethënë. Gjithkund në çdo plazh mundet qytetari me shku me qit peshqirin edhe. Po, siç ka qenë në familjen time, kur unë nga shtëpia kam dalur dhe e kam vendu peshqirin ku kam dashur vetë dhe nuk më ka penguar njëri. Domethënë unë e njoh shumë mirë terrenin e plazhit sepse jam rritur në atë plazh. Kemi kaluar një familje shumë interesante, por kemi pas edhe familje të vështirë, shkaku se plazhi na ka sjellë edhe të mira ekonomike. Unë si fëmijë edhe kam punuar në atë plazh. Edhe e di shumë mirë. Nëse po thuaj janë bë ndërtimet që janë bë, ato i trajton legalizimi, po prej tashit e tutjes, çka kemë lënë me u ndërtu aty në breg të liçenit edhe në breg të lumit? Çka është kriteri jot? Çka kemë lënë me ndërtu? Struga, për shkak të këtyre planeve, vuan edhe nga mosardhja e turizmit. Këtë verë jam takuar me një pronar të një hoteli, i cili tha për fat të kesh 50% jemi më dobët nga vitet e kaluara. Dhe kjo më ka goditur shumë, sepse unë me të vërtet e dua vendin tim dhe dua të kontribuoj mjaft për vendin tim. Kjo lidhet edhe me planin general dhe planin urban të komunës së Strugës. Unë do të bëj, sepse Struga shtrihet përreth liçenit, unë do të bëj vijat e para të liçenit të jenë plane për hoteleri dhe gastronomi, dhe kështu do të mundohemi të sjellim
të sjellin të kenë turistët të kenë Masi po flet për turizëm, çka do të bësh turizmin malor dhe ekologjik në Jablanic? Do të kisha përmend vetëm një send. Para se me shpall kandidaturën, kam qenë edhe aktivist i gjërave të ndryshme, kam qenë edhe aktivist për mos prishjen e ndodhet një fshat në Srugës i cili quhet Llabonisht dhe një pjesë atje që quhet Strizhak, e cila është një vend fantastik për turizëm edhe për turizmin malor. Pak para kishte publikuar e kundër kandidati im një video i cili shëtitën në atë pjesën malore të Llabonishtës, mirë po duhet i thëmë se fal aktivitetive tona, fat aktivitetit tim, ekipin tim, ne kemi ndërprerë që në atë pjesë mos të bëhet kurore dhe do të shkatronte të gjithë sistemin dhe kundër kandidati im nuk do të kishte më mundësi për të shkuar atje dhe për të marrë atë freskinë dhe turizmin malor. Njëna prej problemeve për turizëm paraqet deponia e juj e madhe mbeturinave që ndodhet shumë afër qytetit. Qysh do ja bësh punës së kësaj deponie? Jo më kot, nuk kanë ardhur kundër kandidatët e mi, sepse ata kanë qenë pjesë e këtij sistemi, unë nuk kam qenë pjesë e këtij sistemi, dhe deponia e Strugës sot e 20 vite qëndron në atë pjesë. Problematike madhe, cila lëshon materiale toksike, përveç asaj kemi edhe deponi të egra, 10 deponi të egra. Problematika, unë e kam parashtruar këtë problematik para 10 ditëve duke organizuar një protestë për ajër të pastër dhe protesta rezultoi e suksesshme. Qytetarët strugan dolën dhe mbrojtën të drejtën për të kenë një ajër të pastër. Mirë po Besnik, ty ka më të dashur marrëveshje me Ministrinë e Mjedisit për me vendosa deponi. Qysh e arrin që të marrëveshje, se duhet me nivel qendror me fol? Pikërisht, domethënë deputeti kundër kandidatja që përmendet Jovana është deputete në Parlamentin e Maqedonisë së Veriut, mirë po, deri tani nuk ka përmendur asnjëherë çështjen e deponisë. Zoti Sela, i cili sot kandidon me kandidatin Arsim Dalipi në Strug, është deputete në Parlamentin, nuk ka dhënë asnjë amandament për çështjen e deponisë. Zoti ministri Izet Mexhiti është ministri i Mjedisit, nuk ka thënë asnjë fjalë të vetme për deponinë e Strugës. Kemi probleme jashtëzakonisht, domethënë, ne i kemi paraqitur këta fakte. Zgjidhja është shumë e thjeshtë. Qeveria ka miratuar një plan projekt në qytetin e Manastirit për të bërë një deponi rajonale, e cila deri më 2027 duhet të ketë përfunduar. Mirë po, për fat të keq kemi ngecje dhe nuk mundet kjo problem të realizohet. Po du me dalë të arsimi. Nga minimi nxënës klasë të parë, sa kanë qenë vitin 2005, sot 467 nxënës janë në klasën e parë. Do me thonë, jo vetëm Struga, krejt Maqedonia e Veriut me qytetet e veta po pasojnë ulje të popullatës, edhe kjo mas shumë ti indikon shkollave, sepse zbrazin, mësuesa shumë, nxënës pak. Çka do të bëni në për këto shkolla? Struga ka me vërtet problematikën domethënë të natalitetit të fëmijëve, duke patur parasysh se Struga është mbi 35% viteve të fundit ka një migrim jashtë shtetit, dhe kjo ka sjellë një problematikë të madhe, sidomos e përmenda edhe më parë që është një fshat i cili Keneva është me është një fshat i cili ka diku 10.000 banor, është fshati Llabonisht, e cila nuk ka as edhe një qerdhe. Mirë po ka dhe problematika sepse nuk kam pasur mundësi si t'i marrë këto statistika. Mirë po jam interesuar sa nxënës kanë lindur dhe sa nxënës janë regjistruar në klasën e parë. Dallimi është tragjik. Për gjys. Mos them domethënë. E tash. Dhe tani. Çka doni me bo? Unë s'po them që ju mundeni me diku Besnik, s'po të pyes qysh du me
do me ull migrimin. Ty duhet me riorganizu punën e mësusave. Pikërisht, dhe me thënë, dhe me thënë, dje kam pasur një takim me pronarin e një kompanie gjermane, kompanie cila merret me arsim, me hapjen e shkollave, i cili ka qenë edhe prezent edhe në Kosovë, por për arsye subjektive ai është larguar dhe ka ardhur pikërisht më takoj mua në Struk dhe për t'i ndihmuar për të hapur shkolla, të hapur qerdhe, shkolla fillore dhe shkolla të mesme profesionale me standarde gjermane dhe unë mendoj se ardhmja e Strukut do të jetë kjo dhe ne do të hapim punësimet e reja dhe do të ketë njëra nga fjalët të cilat më përmendi, do të ketë mundësi ai i cili ka emigruar vitet e fundit në Gjermani, do të ketë mundësi për të kthyer dhe për të punësuar pikërisht në këta shkolla gjermane. Po thu, përmene punësimet, Besnik, në komunën e Strugës janë 400 pustum vetëm në administrat, që i kushtojnë komunës 4 milion në vit. A mendon ti që këta të punësum janë shumë, a mendon që janë taman, a mendon që janë pak? Jeta, unë kam bërë një analizë detajuar të buxhetit të Strugës. Buxheti i Strugës në vjet ka 24 milion, është një buxhet për 24 milion euro. 70%, jo 4 milion, po 70% të buxhetit kalon transferet e rrogave. Qerdhet, shkollat dhe institucionet tjera. Unë mendoj që është e pamundur me këtë mbetje 30% për të investuar dhe për të ngritur nivelin e arsimit në Struk. Mirë, po cila është zgjidhja? Ka zgjidhje të ndryshme. Një nga zgjidhjet që do të marr unë do të shkurtoj të gjitha benefitet të cilat i përdorin udhëheqësia e komunës së Strugës. Drejtorët, duke nisur nga unë si kryetari i komunës, drejtorët, udhëheqësit, duke ju zvogëluar rrogat të cilat i kanë ngritur udhëheqësit, mirë, po nuk bëjnë asnjë punë. Kujt ja zvogëlon rrogën? Drejtorave dhe udhëheqësve në komunë. Domethënë, këta marrin në rroga i marrin rroga shumë të larta, mirë po nuk bëjnë asgjë. Dhe ky stangnim na ka sjellë deri në këtë situatë. A ta lejon ty ligji me i ul rrogat? Normalisht që ligji e lejon për t'i ulur rroga sepse ka një llogaritje atje se si bëhet edhe kjo llogaritje. Okej, nëse vjen pushtet, Besnik, jemi në fund të misionit, po du i kom pyetjet e shpejta. Nëse vjen pushtet, a keme largu punëtor prej punës, sidomos punëtor militanta që nuk janë të kualifikuar për çat punë? A keme largu? Jeta, unë kam hyrë në këtë punë duke mos prekur dhe mos scenuar dinjitetin e askujt. Ata të cilët janë punësuar do të jenë në vendet e tyre të punës, nuk do t'i prek askush, mirë po, do të jenë të angazhuar për të realizuar projektet tona. Mirë, nëse ke akt akuz, a jep dorëheqje nëse të bëhet në akt akuz? Për çfarë akt akuze më? Për vepër penale. A jep dorëheqje nëse të bëhet ndonjë akt akuz? Nga kush? Nga kush ka pushteti i prokurorisë, drejtësisë, a jep dorëheqje nëse drejtësia e Maqedonisë së Veriut ta bën akt akuz? A jep dorëheqje? Unë mendoj që ajo akt akuz njëherë pikë së pari duhet të jetë e bazuar në ligj. Aha. Duhet të jetë e bazuar në ligj. E nëse bëhet? Edhe një person është i fajshëm kur vërtetohet me vendim të plotfuqishëm të gjykatës. A kemi përdor veturën personale, veturën e komunës për çështje personale? Jo. Domethënë, unë kam për qëllim bile fare mos përdor sepse jetoj në qytet edhe jam jo më larg se 3 minuta nga komuna Godina e komunës së Strugës. A kemi i bë transparente çysh harxhohen paret për dreka, darka, reprezentacion? Po, sepse ne do të kemi një sistem i cili do të quhet e-Struga. Ky sistem do të jetë shumë efikas duke dhënë transparencë të plotë të komunës, duke ulur korrupsionin dhe duke e degraduar, në thojza them, autoritetin e kryetarit të komunës. Si, do të më lejoni ta shpjegoj, ky digitalizim i komunës do të jetë çdo qytetar do mund të aplikojë dhe konkretisht mund ta shohë se cili administrator qëndron lënda. Do të qëndroj afati i zgjidhjes së lëndës, emri administratorit, numri telefonit, emaili dhe në çdo kohë personit i cili ka nevojë do të kontaktoj
këtë administrator pa rezervë. Në qoftë se ky administrator nuk i përgjigjet kushteve, nuk i përgjigjet këtij qytetari, atëherë ai do të merret në masë disiplinore dhe të përgjigjet për. Sa gra drejtoresha emëron nëse bëhesh kryetar? Unë nuk dua të luaj rolin e diktatit, sepse unë nuk kam militant partijak të cilët më vjen mbrapa dhe më lusin mbas zgjedhjeve do jem unë drejtor këtu, unë do jem drejtor aty, sepse aktivistët e mi janë aktivistë të cilët duan ndryshimin. Unë personalisht dhe publikisht do të them se në drejtoritë e shkollave do e zgjedhë këshilli i prindërve. Udhëhesin e shkollës do të zgjedhë këshilli i prindërve. Kjo është komfort ligjit dhe kështu në këtë mënyrë do të zgjedhet. A i bën publike vendimet që i merr edhe ti si kryetar nëse bosh, edhe këshilltarët komunal? A i bën publike gjitha? Në platformën time, në programin tim politik, unë e kam shpalos edhe transmetimin direkt të këshillit komunal. Si do tjetë kjo? Do tjetë, domethënë, si që jemi këtu në studio, do të ketë edhe atje të instaluara teknologji, edhe çdo qytetar do ta ndjek live këshillin. Çdo qytetar do të di se kush i mbron interesat e tyre dhe kush është kundër interesave të tyre. Po, ata mujnë me ndjek, po në fund vendimet edhe mujnë me ndryshu kur t'i bënin letër. A i bën ti publike vendimet? Patjetër se do t'i bëjmë. A i përgjigjesh telefon gazetarëve, a i bën qasje dokumente tjera zyrtare? Gazetarëve do të përgjigjen vetëm atyre gazetarë të cilët janë transparent dhe nuk i cenzurojnë dhe japin lajmin e drejt deri te popullata. Faleminderit, ishte ky kandidati i pavarur? Urdhna? Në probleme nuk i tregova cilat janë problemet e mia si kandidat i pavarur, se cilat më shfaqen gjatë Vjen keq, Besnik, e kemi kohën e limitume. Ki probleme e jona është me juftu, po kohën e limitume kaq kemi kohë të dedikuar për Kosovë dhe Maqedoninë në hapësirën publike që e kemi. Ju faleminderit që na thirrët, domethënë edhe nuk na cenzuruat. S'ka gjë. Tamam puna. I vlerësoj profesionalizmin tuaj, ju faleminderit. Tamam puna. Qysh kemi thënë, parimi i debat për një me është të barabartë, kod barabart gjithë kandidatëve pa marrë parasysh, a janë të pavarur, a janë të partive, njëjtë edhe në Kosovë, e kanë parimin e barabartë. Nuk e ndrojmë ne principin duke e konsideru diken ma të barabartë se tjerët. Asë në Prishtinë, ku kemi 10 kandidatë, s'po e ndrojmë këtë, edhe asë në Strugë s'kemi me e ndru, ku janë mbi 5 kandidatë të pavarur. Andaj, ishte ky, Besnik Aslani, kandidati i Strugës i pavarur, po vazhdojmë me kandidatin tjetër të pavarur nga Struga. Pra po vazhdoj me kandidatin Mendi Qyra, i cili është kandidat i pavarur për Strugë. Zoti Qyra, mirë se ke ardhur. Mirë se u gjeta. Rend parë, kallëzëm, si kandidat i pavarur, apo përkrahësh edhe për ndonjë partije tjetër për kandidaturën tënde në Strugë? Tani unë jam Mendi Qyra, kandidat i pavarur për qytetin e Strugës, dhe sigurisht edhe Vleni është një koalicion qeveritar i cili më mbështet mua për kandidaturën time. A keni marrëveshje zyrtare me shkrim, apo keni publike? Tani, unë nuk kam marrëveshje me asnjë parti politike dhe kërkoj mbështetjen e gjithë partive politike të cilat janë prezent në komunën e Strugës, duke ditur që jam kandidat i pavarur dhe më nevojitën të gjithë votat e gjithë qytetarëve të qytetit të Strugës. Mendi, kallëzëm diçka. Me çfarë kushte je në marrëveshje me Vlenin? Neve dhe qytetarëve të Strugës, i intereson çka i ki bërgj me i dhanë masi që të zgjedhësh nëse zgjedhësh kryetar? Sigurisht që edhe pse unë kërkoj votën edhe për krahjen e qytetarëve dhe koalicionit Vlen, unë nuk kam asfarë marrëveshje. Marrëveshja ime e vetme është me qytetarët e Strugës, ku besoj që ata kësaj here kanë një kandidat ndryshe nga të tjerët, një kandidat i cili vjen nga fusha e biznesit dhe një kandidat i cili besoj dhe të bëhen ndryshimin e qytetit të Strugës. Para se me shku tutje, kallëzona mendi, pse ju qytetarët, kandidatët e Strugës nuk dilnin debat me një tjetrin?
Ju e dini që unë kam menduar që të kemë oponentët e mi, dhe të bëjmë debat dhe dhe të tregojmë çfarë i ofrojmë qytetarëve të Strugës. Normalisht që kundër kandidatët e mi nuk dalin me mua në debat. E çka fiti tutën, me ndi kallëzën, pse po tutën ata? Po, sigurisht për arsye se nuk kanë projekte, nuk kanë me çka tregojnë para qytetarëve dhe për fat të keq, nëse e keni përcjell para fushatën dhe fushatën tani të gjithë veprimet të cilit i bëj unë pas meje vinë edhe ato. Do të thotë që vetë mos prezenca e tyre do të thotë nuk kanë çfarë ofrojnë. Mende, po vdu me nis, 2 minutat e parë janë për platformën tënde zgjedhore, po shkojmë me njëherë tutje, cila është platforma e jote zgjedhore 2 minuta? Tani, platforma ime zgjedhore është e zgjeruar, por unë do të them disa pika të rëndësishme të cilat janë prioritare. Edhe ato pjesa infrastrukturore që ka të bëjë me pjesën e rrugës nga Morovishte në Strugë, që është një rrugë e cila gjatë verës ngarkohet nga trafiku i dyfishuar në qytetin e Strugës, duke ditur që vinë qytetarët nga bota jashtme dhe turistët, mandej vazhdojmë me ndrimin e tubave të azbestit, të cilat Struga 65 vite ose 70 vite nuk i kanë ndruar, ato janë të azbestit dhe janë kancerogen, për të vazhduar mandej parkingjet nëntoksore të cilat janë në mes të sheshit të qytetit dhe në pjesën e plazhit, të cilët janë në numër për 560 parkingje, të vazhduar mandej për pjesën tjetër të plazheve dhe një fshat turistik. Kalojmë atyr të pjesa tjetër e sportit, ku një pjesë e madhe është e nevojshme të rregullojmë infrastrukturën e sportit për arsye të nevojshme që qyteti i Strugës nuk e ka, mandej vazhdojmë për pjesën tjetër të qerdheve të cilët janë në mungesë dhe numri i fëmijëve të cilët presin në radhë është diku 450 dhe këtë e kemi bërë në ndarjen në një fshat Labonisht dhe një fshat Velesht, ku bashkarisht do të zbusin këtë numër të cilët janë duke shkuar rreth qytetit të Strugës, por edhe normalisht edhe një qerdhe në qytetin e Strugës. Vazhdojmë andje me pjesën kulturore, ku duhet një ansambël të cila Strugës i mungon dhe një teatr veror që duhet patjetër të rregullohet. Gjithsesi, problemi më i madh është e gjithë fshatrave është uji dhe kanalizimi, që për fat të keq jemi rreth ujit, por për fat të keq ujin për pije nuk kemi. Mendi, për këtyre projekteve që i prezentove, po më duken shumë, kallëzëm 24 dhe 25 milion euro që i ka buxheti komunës Strugës. Qysh i kryen ti çto projekte ambicioze me 25 milion euro? Sigurisht, shuma prej 25 milion euro janë shumë pak, por e kam parashikuar dhe mendoj që bashkarisht me një lidhshmëri me qeverinë lokale dhe ato qendrore, arrijen shumë projekte të cilat komuna e jashtme duhet të projektojë dhe të aplikojë në pushtetin qendror. Këtu ka të bëjë edhe me pjesën tjetër të cilat mund të aplikohet me këto projekte edhe në fondacione të ndryshme, edhe në ambasada të ndryshme, në IPA fonde të cilat ka një buxhet që për këtë pjesën e ujit dhe kanalizimit që janë shumë elementare për qytetarët e Strugës, besoj që një pjesë e madhe e këtyre mjeteve do t'i thithim nga kjo pjesë, por normalisht edhe me rritin... Po më intereson, po e din që duhet me ly pare tjetër kon, kjo është e qartë që s'mundet më bëhet veç me buxhet të komunës, po sa kushton krejt uji dhe kanalizimi për gjitha fshatrat e komunës juaj? Po du me dita ke e bo hesapin para se me i hi gares. Tani, përveç projekteve të cilat i kam projektuar në pjesën infrastrukturore, normalisht pjesën e kostove nuk kam arritur të bëj sakt sa është, po megjithatë është një kosto shumë e madhe dhe një pjesë e tyre të mjeteve tani veç janë ndarë edhe nga qeveria dhe besoj një pjesë e tyre dhe të shfrytëzohen për këtë pjesë të infrastrukturës që është shumë e nevojshme, sidomos për pjesën e kanalizimit dhe ujit që është thash edhe
më herët, është elementare dhe i domosdoshme dhe besoj që mjete ka mjete edhe në përfondet të tjera dhe me një menaxhim të mirë, me një ekip të mirë, me një ekspert të mirë, besoj që do t'i arrijë jo vetëm për këto projekte që fola, por do të ketë edhe projekte të tjera. Unë nuk them që të gjithë projekte do t'i realizoj, por s'pakti disa do t'i realizoj, kurse pjesën tjetër do t'a nisë për të realizuar pas 4 vitet të tjera, të cilët unë mendoj që ky mandati im do t'jetë 4 vjeçar për të drejtuar Strugën në kahje të duhur dhe besoj që pas 4 vite kur të vije kryetari i ardhshëm sigurisht ta ketë më lehtë për arsye se 20 Mende, Struga s'ka plan general urbanistik, po du me dalë prej ujit që përmenen kanalizimi shërbime publike të plani general urbanistik. Si pas vizionit tënd, je edhe biznismen, edhe me siguri e kini plan ka cili ven duhet mu zhvillu Struga, sa kat keme leju, ku keme leju, ku keme bo banesa një katëshe, ku mat gjata? Tani, Struga është në mbrojtje të UNESCO-s dhe planet urbanistike dhe detale kalojnë në për komisionin e UNESCO-s për të detajuar dhe për të bërë ato që është më e nevojshme. Normalisht që atje godinat janë mësë larti deri në 6 kat dhe kjo duhet të përmbajemi sigurisht rregullave. Plani general, por edhe ajo detaj, gjithsesi duhet realizohet në kohë afat shkurt, sepse në Strugë ka 20 e sa vite nuk është sjell plan general dhe këtë drejtim besoj që do të bëhet pas marrjes së mandatit një mega plan ku do të jetë me një tender ndërkombëtar ku do të bëhet përfshirja e gjithë qytetit, por edhe fshatrave, sepse edhe fshatrat nuk kanë plane dhe mendoj që me një plan general ose mega plan do të përfshihen edhe plazhet të cilat janë për fat të keq në gjendje shumë të vështirë, duke ditur që atje nuk ka pas plan ose nuk ka një sistemim të duhur për plazhet dhe në ato plazhe akoma nuk ka plazhe publike për fat të keq qytetarët të cilët duan të... E me ty sa plazhe publike bohen, sa metra katror ju metën qytetarëve me shku privatisht në plazhe publike, çka ju bën atyne që e kanë uzurpu? Sigurisht që do të bëhet një plan të cilët do të sistemohen. Unë nuk jam edhe kundër banaqeve të cilët duhet të jenë nëpër plazhe dhe besoj ato duhet të jenë të mirë, po patjetër pas çdo banaku duhet të ketë edhe një pjesë publike ku qytetarët të kenë të drejtë pa pagesë të shfrytëzojnë plazhin. A ka momentalisht vend publik? Momentalisht gati nuk ka vend publik dhe shpresoj që dhe gjejmë një formë, mënyrë të përshtatshme që patjetër të ketë vend publik, sepse mendoj se qytetarët e kanë nevojë dhe duhet patjetër këtë ta bëjnë. Mendoj kryetari i ardhshëm duhet ta realizojë këtë sepse është kërkesë e qytetarëve në përgjithësi për këto plazhe private që besoj që me një marrëveshje ose me një plan detaj për plazhet do të realizohet. Skaj liçenit. Çka do të lini me ndërtu Skaj liçenit në planin e juaj strategjik? Restorane, ndërtesa, villa, çka? Sa larg liçenit do të lini? Me rregullore është që nga pika e bregut të liçenit duhet 50 metra largësi për ndërtim të fortë, do të thotë. Dhe Struga ka nevojë për hotele, gjithsesi, ka mungesë shtetërësh, dhe një pjesë e tyre rreth liçenit patjetër që duhet të planifikohen. Interesant me ti po thu ka mungesë shtetërish, në anën tjetër kundër kandidati i juaj para jush tha 50% ma pak turist kanë ardhur. Si vjet në Strugë krahasim me viteve tjera. Cila është e vërtetë? Tani kandidati im nuk duhet të merren gjithë parametra, domethënë pikërisht këtu nuk ka hotelet mjaftueshëm, nuk ka shtretër mjaftueshëm, nuk ka, domethënë kemi qenë endacak të cilët pengojnë ardhen e turistëve, nuk ka kushte. Me ty s'ka me pas qenë endacaka? Me mua zë të ketë qenë endacak, gjithsesi është një ndër hapet e para të 100 ditësh të ardhshëm në qeverinë time, duke krijuar një stacionar dhe të trajtohen në mënyrë të duhur qendrat endacak. Ne kemi problem andej me pjesën e ujit dhe kjo është një
problemi veçantë të cilët po turistët... kthena te hotelet, se ta ndërprema. Pa. Lejon, po thu ka mungesë hotelesh. Tash specifikisht, sa kat i lejon ti hotelet me u ndërtu nëse bosh kryetar, edhe ku lejon me u ndërtu? Gjithçka nuk varet prej me sa kat. Por ka rregulla sa duhet, sa kat duhet jenë. Çka janë rregullat? Janë 6 kat. 5 kat edhe nëse tek ne llogaritet, domethënë përdes edhe 5 kate, 5 nivele. Gjithsej 6 nivele dhe nga ajo nuk ka drejt në strug edhe në okër për shkak se janë në mbrojtje të UNESCO-s, nuk ka drejt të ndërtohen mbi të. Mbi këtë s'ka nevojë, s'ka drejt, por kallëzom ku e ke menu ndërtimin e hoteleve, në cilat zona? Sigurisht, hotelet më të përshtatshme janë në pjesën rreth liçenit, bregu liçenit, ku mendoj që mund të ndërtohen, por e thashë më herët me mega planin do të përfshihet edhe pjesa tjetër që të zgjerohet qyteti nga Kalishti, ku është një pjesë e pashfrytzuar, edhe pse është tokë pjellore, kohë fundit nuk shfrytëzohet për arsye sepse është braktisur pjesa e tokës pjellore dhe shpresoj të zgjerohet nga ajo pjesë e qytetit dhe thash duhet të ketë një shtrirje me mega planin shtrirje të qytetit të Strugës dhe besoj që kjo do të arrihet me një angazhim edhe me këtë tenderimin ndërkombëtar i cili e kam parashikuar të jetë sa më i mirë dhe të dim se ku do të shkojë Struga pas 20 ose 30 vite të ardhshme, cilën kahje ta merr dhe si do të duket qyteti i Strugës. Ti je biznesmen, unë nuk e di sakt me çka mirësh ti. Me çfarë biznesi mirësh ti? Tani, unë merrem 33 vite me biznes dhe biznesi im është ndërtimtaria si veprimtari kryesore. Normalisht kam edhe një hotel, kam një klub futbollistik i cili është kampion. A është hoteli në Strugë? Po, është hoteli në Strugë. Kam një klub futbollistik që është kampion i Maqedonisë 2 vite me radhë dhe vazhdoj të merrem edhe me veprimtari tjera të cilat janë sekondare dhe ne i pysim gjithë kandidatët edhe në Kosovë, edhe jashtë. Kam qenë edhe kryetari i Odës Ekonomike Maqedonisë Veriperëndimore, ku bashkarisht, do të thonë, ky menaxhim edhe menaxhimi i Odës Ekonomike Maqedonisë Veriperëndimore më jep mundësi që të jem kandidat më i denj për Strugën, për të menaxhuar Strugën, sepse mendoj që jam më i përshtatshëm, jo që jam më i miri i gjithë kokrave, por për momentin mendoj që jam i përshtatshëm dhe kam mundësi të bëj gjëra më të mira. Mendi, a e financon ndonjë ndërtues tjetër fushatën tënde? Deri tani nuk e lejoj, pasi unë jam kandidat i pavarur. Edhe vetë je ndërtues. Çka nëse dikush që të këshyr thot, po ky ka me punu për llobin e ndërtimit, se ky është vetë ndërtues. Që ti ki me shty hapësira për ndërtim e nënën tjetër qytetarët s'ka nevojë në ta ma shumë ndërtim. Sakt, tani, për opinionin e Kosovës sigurisht edhe për opinionin më të gjerë, unë ndërtoj pjesën më të madhe të ndërtimit e kam në Ohër dhe në Shkup, shumë pak ndërtoj në Strugë, edhe tani kam përmbyll këto vite dhe kam shumë, edhe 2-3 vite të ardhshme nuk dhe ndërtoj. Pjesën tjetër, ju sigurisht e kishë fjalën për konkurencën. Po edhe konkurencën. Se cili që ka mundësi të investoj për ndërtim dhe të kenë derën hapur dhe mundësin më të mirë për të ndërtuar për arsye se... E nënën tjetër, nëse bosh kryetar, a kanë me përfitu firmat e tuja apo dostat e të, shokët e të, miqt e të, prej faktit që ti ki ardhë, ka ardhë ndërtuesin pushtet, edhe po i jap të ndera ndërtuesve tjerë ose firmave tuja. Tani, të ndera shumë vështirë që mund të jepen, sepse tek ne gati toka shtetërore është shitur fare, edhe nuk ka për të shitur, po zakonisht ndërtimtarët ndërtojnë me investimet e veta në tokën private, dhe kjo është një mundësi që të gjithë ndërtuesive duhet të jepë leja së më shpejt. Tu them edhe këta, edhe se dihet... Leja me kritere, a leja sa më shpejt që dojnë me maru? Ja, kuptohet me leje, me të gjithë ligjet në fuqi të cilat duhet zbatohen pa tjetër. Dhe më thanë, sepse ne
Biles, unë kam qenë kryetari odës, e thashë edhe më herë, jam kategorik për vazhdimin e ligjeve për legalizim të ndërtimeve pa leje, të cilet konkurrojnë pikërisht ato ndërtime të cilet janë në mënyrë zyrtare në raport me ato ndërtimet në të zezë. Dhe më thënë, duhet patjetër të zbatojmë të gjithë ligjet, sepse ndërtimtaria pikërisht nga ajo fush vi dhe ndërtimtaria është shumë e ndihshme nëse një objekt ndërtohet shtremb mbetet 100 vite. Mende, a ke kandidat për kuvend komunal, a ke do me thonë këshilltar? Unë nuk kam list për këshilltar, duke treguar dhe duke thënë vazhdimisht se unë jam apolitik dhe nuk dua të merrem me politik, por do të merrem me menaxhimin e qytetit të Strugës dhe ato partitë të cilet janë në betejë për betejë politike, ne të vazhdojnë në fushën politike dhe ne të zgjedhin problemet ose ne të fitojnë listën dhe dhe të bashkëpunojnë me ato që mendoj që janë më të mirë për të mi përkrahur projektet e mia. Mirë, pasi nuk merresh në politikë, po kthena te shëtitoria e liçenit po edhe e lumit. Sa herë që bie shi mbulohet me ujë shëtitoria e liçenit. Gjithashtu infrastruktura rrugore bllokohet sidomos gjatë verës. Çka do të bësh për problemin infrastrukturor? Tani, nëse i keni fjalën për rrugën e cila kalon nga Eurohoteli në drejtim të Hotel Drinit, sigurisht është bërë një rrugë pa u planifikuar, pa bërë drenazhimin e rrugës, e cila për fat keq është në pak shi, bëhet një ujë mblidhet, krijohet liçenet vegjël, ta them ashtu, dhe sigurisht puna e parë që do të bëhet drenazhimi i tyre me një intervenim në dy anët, në dy krahët e rrugës për të anuluar ose për të eliminuar këtë ujë që me të vërtetë pengon edhe shëtitorët ose njerëzit të cilët lëvizin gjatë ditës, por edhe veturat të cilat kalojnë aty pranë. Po du me të pyet tash për deponin, e cila është një farë problemi shumë i madh, deponia e madhe afër Strugës. Problem që duhet mu zgjidhë edhe me nivelin qendror. Qysh e menaxhon këtë punë të deponisë? Tani ndahet, Komuna e Strugës ndan mjete për menaxhimin, për trajtimin fakt të deponisë, e cila është me të vërtetë shumë e dëmshme, është një ndër problemet kryesorë. Jo që tjerë probleme nuk janë kryesore, por ky është problemi i kyç, që duhet patjetër zgjidhet, edhe ky është forma që unë propozoj edhe që kam informacion edhe me qeverin. Ata tani ka një projekt ku do të ndahet Maqedonia në 4 regione, dhe në ato regione do të ketë deponi rajonale dhe mendohet që për 5 deri në 6 muaj këto deponit rajonale të jenë aktive dhe mbeturinat e qytetit të Strugës do të merren dhe do të dërgohen atje në deponin rajonale, dhe në atë moment deponia duhet të mbyllet, të trajtohet ose të bëhet ka forma të veçanta për të trajtuar dhe për të bërë një vend i gjelbërt ose me forma tjera. Për mu modernizu një deponi, duhen shumë fonde mu modernizu. Po, sigurisht. A ke marrëveshje me Ministrinë e Mjedisit, apo me diken qendër që të ndihmon me modernizu sot? A mundesh me premtu modernizimin e kësaj deponie, apo po thu unë e kom merr me mshël krejt? Cila është propozimi? Tani ka dy variante, domethënë zhvendoset nga aty është një kosto shumë e lartë. Dhe une para qytetarëve të Strugës nuk them që une po erdha aty e zgjidh këtë probleme, e marrë zhvendose, nuk ka probleme, jo. Okej, çka po i thu? Kjo është problem shumë i madh që në bashkëpunim me qeverinë patjetër duhet të zhvendoset. Këtë duhet ta bëhet normalisht kryetari i komunës, duhet të kërkohet nga qeveria. Unë them që si kryetar, përveç që do të kërkohet nga qeveria, do të ngrejmë zërin lart e më lart, tek ne thonë do të bërtasim sa të mundemi që kjo deponi të largohet, sepse është shumë kancerogjene dhe shumë e dëmshme, dhe nga
Ana tjetër edhe trajtimi mjetet të cilat ndahen nga komuna për trajtimin e kësaj deponie nuk janë efikase për arsye se vinë deri te djegja e mbetjeve aty të cilat e dyfishojnë domethënë ndotjen e ambientit dhe rrezikun nga smundje të ndryshme. Mirë, me këto probleme ka me pas problem për turizmin në vendet malore, sepse Struga nuk e ka vetëm turizmin liçen, po e keni edhe atë malor në Jabllanic. A ka ndaj projekt propozim për me bo turizëm në Jabllanic? Po, unë në fillim nëse e dëgjuat, thash që parashifen edhe 2 fshatra turistik, të cilë njëri dhe tjetër Buz Liçenit, ku është një shpat atje, Radosht, ku është shumë i përshtatshëm për një fshat të tillë turistik, dhe pjesa tjetër do të zgjidhet për një fshat malor, që është jo vetëm Jabllanica, por ka edhe disa fshatra, Belica e Sipërme, që është një vend shumë atraktiv nga ku shihet edhe Liçeni dhe është një nalësim bidetare për 1550 metra. Çka do të bëni atje? Dhe tani si propozim është të bëhet një fshat turistik dhe normalisht që nuk mund të themi tani sa do të kushtojë, por do të insistojmë me investime private o publike të cilat për fat të keq në Maqedoni, por sidomos në Strugë nuk janë aktive dhe besoj që me një bashkëpunim të mirë të kompanive të cilat janë edhe në diasporë, të cilat kanë interesim të futen në tregun tonë, sidomos në Strugë, shpresoj që të gjejmë një gjuhë përbashkët që të zgjerohet një fshat turistik. Tema e fundit është arsimi. Çka kem plan me rregullu në arsimin Strugë? Tani arsimi, nëse nisimi nga pjesa nuk është 100% nën kompetencat e komunës, është një pjesë, ajo që është sigurisht duhet puna e parë. Sot çerdhe do mi bo? Që po nisi për diçka konkrete? Sot çerdhe 3? Tash, më së pakti, dhe më thonë 2 në fshatra dhe 1 në qytet, sepse në Strugë ka një fshat Labonisht, në Labonishti është një fshat ku ka rreth 11.000 banor dhe ka për çdo vit 130 fëmijë të cilat duhet futen në çerdhe dhe në kopshte dhe për të vazhduar mandej në Veleshtë, i cili përsëri është një fshat tjetër i madh për të shkarkuar domethënë dyndjen e fëmijëve të cilët dëshirojnë të jo dëshirojnë, por kanë nevojë të shkojnë në qytetin e Strugës, kurse në Strugë patjetër që duhet bëhet një çerdhe dhe mundësisht të fillohet nga e para, sepse ka vetëm 2 çerdhe ku trajtohen vetëm 600 fëmijë, kërkesa për çerdhet është edhe për diku 450 fëmijë. Nëse këto fëmijë, domethënë vendosen në Labonisht dhe në Veleshtë, sigurisht që numri do të zvoglohet, por megjithatë duhet të ndërtohet edhe një çerdhe tjetër për të realizuar kërkesat e tyre. Jemi në fund, po duhet pyetjet e shpejta. Ja, po për atë mundohem më shpejt ja përgjigjet se s'ka kohë. Unë e kam, po du me të pyetjet janë me po jo, a keme përdor veturën zyrtare për punë personale? Pa, unë vetëm këtë dhe si risi, dhe më thënë si kryetari odës, si kryetari komunës së Strugës, normalisht që paga e ime dhe tjetë për personat me aftësit veçanta, për 4 vitet të ardhshme, vetura e cila është e komunës nuk dhe ta përdor, dhe ajo që është më rëndësi, sigurisht reprezentacion që quhet tek ne për dreka darka dhe t'i heqi. Nga kjo dhe të startoj me 1 milion... Nuk i heqi po thu se përdori heq qatë reprezentacion, apo? As farë. Ani, une po du me të pyet, nëse shokët e tu, e kena pas njërin që shtu në Kosovë që te ke se përdori, a këshilltarët ja përdërshin. Une po du tash me të pyet. Unë s'jam shoku i shokëve të tyre, unë jam unë, dhe unë dhe të bëj atë që unë mendoj dhe nuk kam nevoj, nëse
e din qytetarët e Strugës, çfarë statusi kam, nuk vi në Strugë sekretari komunës që ta marr mandatin e të keq përdor, sepse kam qenë i thari i asaj që gjithmonë duhet luftohet korrupsioni edhe keqpërdorimi i gjithë menaxhimeve që është bërë në komunën e Strugës. Punëtor për punës që nuk janë të kualifikuar, që janë militantë që nuk janë të kualifikuar. Sigurisht që personat të cilët janë të punësuar nuk ka mundësi edhe ligjërisht t'i largosh nga puna, por ne do të bëjmë një klasifikim të trefisht. Klasifikimi i parë do të merren punëtorë të cilët janë të gatshëm dhe janë të aftë të punojnë. Mirë, a i bën transparente vendimet që mirën kuvend komunale dhe vendimet e tuja, i qëtë website? Pa tjetër do t'jenë transparent dhe përveç që do t'jem transparent me vendimet, po do t'jem transparent me çdo argjim, çdo euro të cilët argjohet në komunën e Strugës, dhe pjesën tjetër sigurisht do të kenë një qasje qytetarët gjatë çdo 2 javë. Faleminderit. Sa gradë drejtoresha i cakton në për drejtorinë nëse është bosh kryetar për fund? Po sigurisht tani ka një ligj, po nuk vlen edhe për emrimet. Vlen, për që ato po thonë ti a keme bo vullnetarisht. Për deputete dhe për këshiltar, unë dhe ta zbatoj këtë ligj në komunë që spakti 30%, se është 30% të shfrytëzohet. Faleminderit, ka që kishim kozën e Qyra, ishte ky Mendi Qyra kandidat për Strugë, e pat edhe kandidatin tjetër Besnik Aslani në këtë emision, ka që kishim për Strugës, natën e mirë.